Të nderuar teleshikues të televizionit Alpo, ju përshëndes dhe ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Banorët e fshatit Arçilengo jetojnë sot në kushte të mjerueshme, mbeturina, ujëra të zeza, pa ndriçim në rrugë e pa asnjë ambient shplodhje, është kjo pasqyra e fshatit fare pranë Gjirokastrës. Teksa përshkruan rrugën nga ura e lumit në Gjirokastër, jo më shumë se 2 kilometra nga këtu, ndodhet fshati më i afërt ai Arçilengos. Rruga që të çon deri aty është e asfaltuar, por pa asnjë sinjalistik rrugore e tabel orientuese. E teksa ndodhesh në qendër të fshatit në më shumë se 200 banor, situata është më se alarmante. Këta qytetar, taksa pagues të rregullt, jetojnë çdo ditë në mes të mbeturinave dhe ujrave të zeza, të cilat janë të hapura dhe përshkruajnë një pjesë të mirë të zonës përreth. Banorët e Arçilengos të shqetësuar dhe pa shpresë, ngrenë zërin për situatën me të cilën përballen, të rinj të reja, gra, burra e të moshuar e fëmijët e tyre, të cilve ju ka rënë fati të jetojnë si në mesjet. Dikur shprehen ata nuk ka qenë kështu, por shikoni si është katandisur Arçilengoa sot. Në një vend shumë fare pranë banesave depozitohen në mbërdhe mbetjet dhe ato nuk pastrohen nga askush. Të vetmit që i hapin mbeturinat janë kafshët e bagëtitë e banorëve. Situata është kjo që po shohim, ajse të lë pa fjalë. Teksa shikon dhe shpërimin e këtyre qytetarëve të cilët nuk kërkojnë nga bashkia ushqim, punë apo ndonjë premtim tjetër të fushatës elektorale. Ata kërkojnë thjesht vendosjen e koshave, pastrimin e zonës, si dhe kanalizimet e ujrave të zeza, pasi çdo vit shtrohen në spital shumë fëmijë të moshuar nga infeksionet e sëmundjet që burojnë nga ky grumburim plehrash. Më bën 50 muaj që më kanë hequr. Të gjithë këtu i depozitoni mbeturinat? Këtu edhe kur vini. Ska kosha, ja kam bërë këtë gropën këtu edhe. Sash. Në fakt, është shqetësuese për ju si banor? Po është, ose ujët e zeza, mikrope janë, smurën, fëmija. E të më dhejnë, jo të vejnë për e po. Ska. Ju kaloni çdo ditë këtu? Jeni ja. Ku e keni shtëpi? Ja, për latin. Të të kam, të këtu. Në Behar, situata është më rëndë? Behar është më keqë këtu. Thanë që do regulonë, para zgjedhjeve unë nuk isha, u kështë dhe në lafin kryetarja bashkisë që do bjerë kazanët, do regulohen për ujrat e zeza, do me thënë ujrat e zeza. Më duket, do më falin, po më duket se kishtë thënë do sirë dhe një autobus për fëmit, që fëmit ikin në Gjirokastër, ikin pa makin, ose janë të detyruar të paguajnë, në qofë se ka tre fëmi nga 500, 1500 dhe 1500 në këthim 3000, kur asnjë nuk është i punësuar nga prindrit, do me thënë 3000 lek në dit, edhe këto shqetsime janë ngritur gjithmonë. Thanë që do bijem kazan, kazanët nuk kanë ardhur. Ne na shqetson problemi sepse filluan mizat që në shkurt. Ujrat e zeza e kemi qandeja. Ashtu. Erdhi ai djali... Fëmijët në fakt, kanë vënd ku të luajnë? S'kanë vënd, jo. S'kanë vënd, ja. As vënd fëmijët, as këto gra që punojnë tërë ditën e ditës me ato bagëtitë e tyre që nxjerrin bukën, nuk kanë të dalin një ditë dhe të ulen në një vend, të qetësohen, të bizetojnë me njëra tjetër, si gjallin të gjithë. Ky është ambienti. Ne kërkojmë të vendosen kazanët, si që është një palat, për shumë janë tre palate këtu, nga një kazan për para palatit. Ajo më falë, ajo vjen deri këtu që merë plerat makina, deri të tregu me shumic. Ka që shqecim është që të vidë deri në Arçilengo? Arçilengo është mafër dhe nga Dunavati dhe nga Manalati dhe nga Cfaka është mafër. Rama këtu na kërkon votat. Ja japim zonjë Zamir votat, gjithë të rinjtë e Arçilengos me shkollë të lartë. Dhe në asnjë nuk ka në punë. Fshati Arçilengos në kolonë në Rodzë, se do bëjmë e krasime tila, ka qenë model. Ja se është në kolonë e demokracisë. Po, jo vetëm në kolonë e demokracisë, po dhe tani, në 2006. Shumë premtime, bile në kishim dhe Julli i muon, kryetarin e komunës Asim Zeneli. E zgjodhëm si djalë të miri dhe a votën ka që vite me radhe, ande këte a Julli mua bëri që bëri diska se që e rëthën këto ka me kasole me punë. Mirë po e lanë në këtë gjendje. Shumë probleme, shumë kam 3 vjetë që kam marë në Greqia, unë këtë gjendje kam parë, pa që 3 vjetë deri më sotë. Nuk kanë bërë në një vini i heqin në plerat njërë në vitë. Ose i heqin kur bëjnë në një zgjedhje që ka në një gjë për të marrë në një votë, për të marrë në një... Ju është premtuar ju bënë? Po, në është premtuar, do bëjmë këtë, do pastrojme, do për fëmijët për në shkollë me autobus. Faktikisht nuk është bërë asgjë. Këtu është më keqë për fëmijët një, fëmijët e vegjil.
Ja, i mbajnë brenda, s'kan ku të luajnë. Herdi kryetari e bashkisë pa bërë votimet, herdi këtu, herdi Asim Zeneli, na mblodhi, u tha vot në ta japim. Po do bëj këtë, do bëj këtë, asnjë gjë s'ka bër. Që kur mori votat ajo s'ka dal. Që të shikoj se si është gjendja në përfshatra. Kjo problem. Se mbeturinat edhe ulat e këtu ja mua më vin brenda. Pesë rrugë hap dot derë. Kjo punë është e mbyllur. Da vin mi da me vetëm ti marr mi lakin të dyqanit që u hedhën, do ma vi. Këtë kemi. 97 që kam ardhur, ujrat e zeza të hapura. Ç'to them un, ja shishta e shoqja, do them edhe un, këto fjalë do them. E, ujrat e zeza hapura, gabina atje, hapur vin fëmia, futin duart në tela, pa kontroll, pa gjë. Vjen krojenohen, a burra se do marrim atë. Votën edhe ja e morën votën, po na morën kokën. Kjo është se fëmia jon do qelbet në atë është për të qarë, për të ulurit, gjë 97-ën, edhe në fshat që ishim këshu pastërti, s'kishim mos pastërtije. Turp. Për juve ju jeni... Për fëmit, që ja, dali fëmit, ja shpia, vinë mbeturinat, vinë mikrobit e fëmia, për të tëra. Ja, mbeturinat ku i kemi të dere shpisë. Për banorët e Arshilengos nuk kanë rëndësi tani më premtimet e bëra në fushatën elektorale, pasi si pas tyre historia përfundon aty. Bëhen takime dermoder, premtohet shumë, dhe rezultati është ky që është. Kushtet minimale e mëjetike nuk ofron sot bashkia e Gjirokastrës për të jetuar qytetarët e vetë. Masakra e ndodhur më pyet shqiptare nuk ka kursyer as 15 shekullore të Luginës së Drinos. Për gjatë gjithë rjedhës së tij deri në afërsitë e Pelenës janë shfarosur me 10 pemë të cilat i kanë lënë vendin shkarjeve të dheut. Qarku i Gjirokastrës ka pasur një ndërsi përfaqjet pyjore më të mëdha në vend, por masakra ka qenë e pandalshme dhe vijon të jetë e tillë prej më shumë se 20 vitesh. Të gjithë e njohim këtë rrugë. Lugina e lumit Drino dikur ishte e mbushur me pemë, dhe përveç pemëve të gjelbërta nuk të zinte syri tjetër gjë, deri në afërsitët e Pelenës. Pemët e shumë të ambulonin edhe ujin e kulluar të lumit që gjarpëron në rajonin tonë. Kjo është pamja sot. Pemët shekullore e të dendura janë shfarosur, duke i lënë vendin disave prej tyre që i mbijetojnë ende kohës dhe nuk kanë kaluar në sëpatën e dorës shkatrimtare të njeriut. Masakra ka filluar qysh në vitet 90 dhe ende nuk është ndalur. Shumica e familjeve shqiptare në fshat e në qytet përdorin dru për ngrohje, por në të shumtën e rasteve, ata janë shfrytëzuesit ilegal të pyjeve në vend, për shkak të mungesës së kontrolleve. Gjatë dekadave të fundit, shfrytëzimi pa kriteri i pyjeve ka ecur në raport të drejtë me mbjelljen e pemëve. Për këtë arsye janë shfarosur një pjesë e madhe e pyjeve në vendin tonë. Të njëjtin fat duket se kanë pasur edhe pemët në Luginën e Drinos, të cilat nuk i shpëtuan dot shkatërimit. Nga viti në vit ne jemi dëshmitar se si zhduken me 10 pemë. Gjithashtu jemi dëshmitar teksa shohim rrëshqitje masive të dherave, e gjithë kodrat në vend të thata e pajet. Kjo është ajo se çka bër, e çvijon të bëj dora e njerëzit. Por duke marrë parasysh të gjitha këto çka cituam më lart, nuk do të lejohet prerja e pyjeve për 10 vjet. Moratoriumi 10 vjeçar ka hyrë në fuqi më njëherë sapo është botuar në fletoren zyrtare. Sipas këtij moratoriumi do të ndalohet kategorikisht shfrytëzimi i lëndës drusore në fondin publik e privat pyjor, tregtimi i produkteve të tij, eksportimi i lëndës së përpunuar të drurit, lëndës së ndërtimit, drutë zjarrit dhe qymyri i drurit. Personat apo subjektet cilat do të presin pyje, do të gjobiten me 5 milion lekë të reja. Të gjitha lejet që janë dhënë nga Ministria e Mjedisit për prerjen e pyjeve do të pezullohen. Ky ka qenë vendimi më i fundit i Ministrisë së Mjedisit. Do të vijmë një tjetër informacion, policia e Gjirokastrës gjatë 24 orëve të fundit ka bërë të mundur arrestimin e 4 shtetasve për vepra të ndryshme penale. Nga ana e seksionit të hetimit dhe parandalimit të krimit në komisariatin e policisë Gjirokastër është bërë arrestimi në flagranci shtetasit Shkëlqim Ajdini, 27 vjeç, banues në Tepelen. Ky shtetas u arrestua pasi gjatë kontrollit fizik u gjetë dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale 1.9 gram lëndë narkotike e llojit cannabis sativa. Materialet në ngarkim të këtij shtetasi i kaluan prokurorisë rrethi gjyqësor Gjirokastër për veprën penale prodhim dhe shitje narkotikësh të parashikuar nga neni 283 i Kodit Penal. Nga shërbimit e qarkullimit rrugor në komisariatin e policisë Gjirokastër është bërë arrestimi në flagrancë shtetasit Kleanth Puçi, 37 vjeç, banues në Gjirokastër. Ky shtetas u arrestua pasi në lagjen 18 shtatori u kap duke drejtuar mjetin tip Fiat me targa TR-0742P në gjendje të dehur. Materialet në ngarkim të këtij shtetasi i kaluan prokurorisë rrethi gjyqësor Gjirokastër për veprën penale drejtim automjeti në gjendje të dehur.
kapet një person i shpallur në kërkim për veprën penale nga ngacmim seksual. Nga ana e shërbimeve të policisë kufitare Kakavie në hyrje të Republikës së Shqipërisë, është bërë ndalimi i shtetasit Klevis Lena, 28 vjeç, banues në qytetin e Lushnjës. Ky shtetas u ndalua pas e gjykata rrethi gjyqësor fier me vendim numër 376 në datën 14/5/2015, ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për veprën penale ngacmim seksual për shtetasin Klevis Lena. Plagos me thik një shtetas arrestohet në flagrancë nga policia. Nga ana e sektorit dhe për krimet të rënda të drejtorisë vendore të policisë Gjirokastër është për arrestimin në flagrancë shtetasit Denion Çobo, 20 vjeç, banues në Përmet. Ky shtetas u arrestua pasi në Përmet pas një konflikti për motive të dobta, Çobo ka goditur me thik në pjesën e gjoksit duke shkaktuar dëmtime të rënda. Shtetasit me inicialet DJ, 19 vjeç, banues po në Përmet. Shtetasi DJ ndodhet në Spitalin Rajonal Gjirokastër në gjendje të rëndë shëndetësore. Materialet në ngarkim të shtetasit Denion Çobo i kaluan prokurorisë së gjykatës së shkallës së parë Përmet për veprën penale plagosje rëndë me dashje. Ndryshime në qeveri, kryeministri Edi Rama vendosi sot shkarkimin e ministrit të financave Shkëlqim Cani, duke marrë kështu vendimin e parë të këtij lloji në radhët e ministrave të Partisë Socialiste që pas marrjes së mandatit në vitin 2013. Këshilli i ministrave ka emëruar këtë të martë Arben Ahmetaj në postin e ministrit të financave pas largimit të papritur të Shkëlqim Canit. Ndërkohë, Milva Ekonomi deri dje zëvendës ministre e shëndetësisë është emëruar ministra e ekonomisë në vend Ahmetaj. Për momentin, shkaqet e largimit të Canit nuk dihen, por kryeministri Rama e ka falendëruar atë për bashkëpunimin dhe profesionalizmin e lartë. Cani me integritet të plot kreu një prej detyrave më të vështira të qeverisë, ka deklaruar Rama, i cili ka kërkuar bashkëpunëtorët e tij që me të njëjtin profesionalizëm të vazhdojë angazhimin e tij si deputet i Partisë Socialiste. Edhe Cani nga ana e tij ka vlerësuar bashkëpunimin me shefin e qeverisë, por dhe ka përsyer me sukses situatën e rëndë financiare të trashëguar dhe ka dhënë garancinë për vijimin e kontributit të tij në politikë. Si deputet dhe antar i Komisionit të Ekonomisë. Ky është ndryshimi i katërt në kabinetin qeveritar që pas krijimit, i pari është larguar ish-ministri Liran Celibashi, më pas dha dorëheqje Nasip Naço, Erion Velia i cili kandidoi për Bashkinë e Tiranës, dhe tani ministri Cani. Shkëlqim Cani është i vetmi antar i kabinetit qeveritar që pas emërimit nuk e dorëzoi mandatin e deputetit, siç bën ministrat e tjerë. Që prej së dielës, vendin tonë e ka përfshirë masat të ngrohta ajri që kanë sjellë si rrëdhoi temperatura të pazakonta për stinën. Deri të mërkurën, shumë vendet e Europës juglindore do të jenë të mbuluara nga një stuhi rrore afrikane. Stuhia afrikane e cila do të shoqërohet me temperatura shumë të larta dhe me erë, po prek edhe Shqipërinë. Por sipas meteorologëve, sot është dita më e nxehtë, më pas temperatura do të jenë ulje. Sot dhe dita e mërkurë do të kenë temperatura të larta deri në 27 gradë Celsius në zonat fushore, ndërkohë që në zonat malore temperatura do të arrijë në 21 gradë Celsius. Gjatë këtyre ditëve masat ajrore do të jenë me origjinë afrikane, ku temperatura do të jenë 10 gradë më shumë se sa normalja. Gjatë ditës së njëjtë dhe të premte, kur temperatura do ulen me 1 deri në 2 gradë, pritet të ketë vranësira dhe rreshje shiu. Në fundjavë temperatura do zbresin deri në 19 dhe 20 gradë Celsius. Kushtet meteorologjike të këtyre ditëve nuk janë diçka e jashtëzakonshme, por është verë e shkurtër në mes të dimrit, ku është parashikuar që gjithë dimrit të ketë temperatura më të larta se sa normalja. Po ashtu, janari pati 2.5 gradë më lartë se mesatarja, ndërkohë që era që do të fry, do të jetë me parametra të larta. Ndryshon menuja e ushqimit e fëmijëve në kopshte dhe në qerdhe në të gjithë vendin, dhe ky është vendimi më i fundit i ministrit të shëndetësisë, zotit Ilir Beqaj. Fëmijët e kopshteve dhe të çerdheve tashmë do të kenë një menu të re ushqimore. Me anë të një urdhri të firmosur nga ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj, parashikohet që nga mosha 0 deri në ato 6 vjeçare, fëmijët të kenë të përcaktuar gramaturat dhe kaloritë ushqimore që marrin gjatë vakteve ushqimore në institucionet e arsimit parashkollor. Me anë të këtij urdhri është parashikuar që të gjitha vaktet dhe ushqimet që do t'u jepen fëmijëve çdo ditë, duke filluar nga hëna në të premte. Ky dokument ka për qëllim kontrollimin e kalorive që marrin fëmijët gjatë ushqimit në kopshte në çerdhe, në mënyrë që ata të ushqehen sa më të shëndetshëm dhe të mos kapërcejnë kaloritë e përcaktuara. Zonja dhe zotrin, ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ lajmesh. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe kohën që na kushtuat. Ju uroj shikim të këndshëm të programeve tona në vazhdim. Bashkë, mirëpafshim.